Japonia apo Gjermania nuk ka politikë sovrane në 100% sa I përket politikës jashtme, sidomos në gjeopolitikë. De facto, se de jure ka, ajo është atë sovran, mundut me bu qka donë, po de facto nuk ka. Prandaj, bie pre e presionit Amerikan. Mos të harrojmë, u ka qenë deklarata e Skobarit, ish emisorit, kur thot që nëse nuk e miratoni asociacionin, E kemi diskutu të zoharë me Matushin. Nuk ka këshillë të Evropës. Me njerë, Gjermania ju ka sabordinu këti urdhre. S'po thëmë urdhër, po mesaj. Po ajë Saracini, okej, okay, Saracini tha 6 muaj më erë dhe se do bëj, shemull, do merej, do ndryshon të... Po është koordinim më sotë. Matushin, tani jam sy e vesh për ty edhe besë janë... Për sa bajë, për sa bajë, për fatin e mirë që ta shponina shumë komodë, se kemi diskutu këtë temë edhe janë pozicionet që I këmë thonë para 6 muajve, një vjetje, janë pozicionet njëta. Këta kolegët e mi po ndryshojnë, unë e s'kom ndryshu. Pa, kësa kanë ndryshu si Sarazini, apo? Po qësë kanë ndryshu, se këta ta kërëshojnë që kanë presioni, se thëshin presioni si njohëm na. Qështu na I kanë qa veshtë, të thonë. Ta kërë njohëjnë, sepse nuk po qeli të gura, apo jo? Po në s'kom thonë. Nuk po hape të ura, apo jo? E ti aje I lumëtër që s'po hape të ura? Se ti që ashtu të fulë? Aje I lumëtër që s'po hape të ura? Lumëturia ja me mbarët prej... Lumëturia është diqka e mbrenshme, lumëturia është diqka shpirtnore, krena. Po ti s'di me bo analizën e lumëturia. S'kom me bojnë e me bitë me bo analizën e lumëturia. S'jemi të bo analizën e lumëturia. Unë e me s'po të pesë të ja, po njërë është Taktikës. Le njerë e që të flesh më shpallë. Le, më shpallë pali, le këtu I doja me fujtë pali. Së jomi të të rrumë, zoti Sadiku, I më përgjelë për dalaleqeve. Se së jomi obligumë. Po pëse po nëzirë? Po jo më pëse po nëzirë, po nëzirëna me fjallë gjela të studio nuk litë. Po kjo është taktika për të nëzirë ty nga takë, ty edhe pas taj të fletë tjera gjera. Urdhra. Jo më tjera gjera, unë jom temu, së jomë me fujtë këtu për historinë e Krenar Qalës. Për të mungun familjarë. Ti, unë jam të vërë dhe mon Gjermania, geopolitika, procesi Berlinit, Kosova. Urdra. Në një, këna shala duhet me ditë që intervenimi në Kosovë NATO s'ka ndodhë, sidomos nga pjesa evropiane, një, me rështimin pamdyshjet britanikve, dy, Gjermanve. Mos harroni se kur ka intervenu Gjermania në Kosovë, me kushtetut e ka posë ndalume me që utru pa jashtë. Dhe do është me e thy kushtetutën. E vetë. Mos t'i kthejmë. Kërë me intervenu, jo po t'i kthejmë. Dhe Fischer e ka të libri ti me për Shvedë, shënë atër ka qenë kancelori Shvedër, thotë se praktikisht ju në morë vesh qatë notë kërë kanë bëjë New York, që nesër men me fillu luftimet, me fillu bombardimi I trupave sërbe. Qatë shpejt që do është me vendosë. Pra ndaj, mu këthy sot edhe me thonë që ta është Gjermën, për në kanë I noti. Ose ju në rështu me Serbin, tha kolegu në fjallë. Qysh më rështu Gjermën me Serbin? Pse? Buzhala. Po edhe Buzhala edhe krenohen që... Buzhala e ndëlidhe me interesin e litiumit, interesat ekonomike... Prej Aleksandrit Madh Maqedonis, politika, në politikove që interesa. Këto e konfirmuan edhe Winston Churchill-i, që në politik, e tha Fidan Roma pak qase ma herët, në politik dashuri, Nuk ka, ka interesa. Interesa ndrojnë, po qka është interes? Interes jonë edhe drejtat e njëriut. Interes jonë edhe standardet edhe vlerat e përbashkët a Evropiane, apo jo? Interes I Gjermanisë është edhe sovraniteti Kosovës. Nuk lejon Gjermania mu se nuk sovraniteti Kosovës, kuptën e këto. Por, Gjermanisë nuk mujmë na mi andalu biznesit. Raportet me shtetet tjera, se ka politikë... Ja, vispak. Halil, a nuk përdoket përzirin e interesat tona më në kalzu me kanë më botë rekdia më në së përbëgo prahë? Në jo, standardo është kolegë që së përtë kalzu. Që është, shkeli e së përbëgjë dhe kjo. A ti që përgjë si Berlini ti, Viktor? Jo, e di shka është. A shkeli edhe kjo? Ta është buhirë publiku të edhe të zotit Buzhala, dy fjali për procesin e Berlinit. Procesin e Berlinit dhe një shërbim I mirë që kanë bërë Gjermën për gjoshën balkanike me uafru ma shpejt me bejen. Absolutit, gjestë fantastik është. Okej, po. Do më honë, ju ndoshtë për shkak politikave dë Beogradit, që ka lahmut edhe e diroma në atë ku, ka ndoshtë mja kryu një pandan që është balkoni hopun. Dhe për fatë mirë, Kosova nuk e ka hongër, që thëjmë na Kosovat këtë fore, nuk e ka planu balkoni hopun.
dhe është forcu procesi i Berlinit. Mos harro se Gjermont e kanë, me Gjermont na kemi, jo veç jemi në procesin e Berlinit, po jemi edhe në një marrëveshje të cilën Kosova ka pranu, që është plani gjerman-francez. Nuk kemi obligime dy fyshta, kemi obligime tre fyshta, se është edhe obligimi moral për luftën që kanë bërë me shliru Kosovën. Mirë shumë. Dhe tash, çka po ndodhet? Jo po po blen litium po blen. Kush aty kush e nol se vin me po mendoj a Gjermaninë me bleje me shit. Jo menal se në menal kush nuk mundon. Ai nuk lako ty asnjë borx. Po pse duhet me anol ne atëherë? Jo po është standard, a se kupton? A për ata sku me standarde për ne është ashtu. Shiko, koleg i dashur. Do të thon për standard të vetë. A ka rezultuar politika që bën se ka shumë pyetje, bëj më po gjesh, se on këtu në kafe të shkollën e mund të pyetje. Shalojm, skandalojm, ky nuk vazhdon me fol. Pret. Kush do të sa ti ku bën pyetje këtu? Dalja mikrofonin. Edhe min, domthon procesi Berlinit Leta bëjmë, mos të flasim 50 vetë. Vendeve, gjatë vendet Balkanit, procesi Berlinit me uafru me standardet e BE-s, në mund ju ka thonë, hekurullat e përbashta, që i lidhë njënë qendrat njëna me tjetërn, autostradat, me jek romingun, mos me pagu tarifa plus, në mund, me jek barierat jo tarifërëve dhe me jek tarifat. Ndamë si Kosovë, sa të ke problem me një tarif që është idiote, a dinim se o idiote, s'ka dokument, s'ka vendim. Okej, okay, Matoshi? Më falë, edhe një fjallit, lutëm, se tash po jesë i pas pjegun të publiku. Po, natërisht, do duhet, edhe një orë, se përmbyll edhe një orë. Jo, ti se përmbyll edhe një orë. Jo, e pavër ti. Jo, ti se përmbyll edhe një orë. Mere minutoshën, nëse s'kanë folë, krej këta ma shumë se une me qohë. Përmbyll edhe lutëm. Falë. Po kam shumë problem kushtim. E di edhe unë. Ja, ja, ku ndërhyjnë. Mere me mend. Ja, mere me mend. Ai përfshije tre vetë, përfshije në ty që ka po vlet, ti thu që po të bëhet e pa drejtë, se po të jepet më pak. A jo, vështë të stashune, po du më honë, në kun fjallis, mos më ndërhyjnë se po harrojnë, i kom do vjetë kushtim. Po, i kam edhe unë, Matoshi. Njete kemi punë. Ja, po nuk bënë që kështu, me vërtet, jo. Po, urdhëro, a dëshiron ta përmbyllosh se? Jo, harru. A ke shumë mirë që harru. Urdhëro. Jo, shumë mirë kushtim, se po jesh ti pas pjeguar. Po, ndala mikrofonin e Matoshit. Shiko, kur tham që bëhet